Prurjet e rrëmbyera të lumit të Kirit kanë ngryer deri në 3 metër thellësi bazamentin e kolonave. Ura e Kirit e gvarrezat të dëshmorëve, që shërben edhe për automjetet edhe për linjën hekurullore, kanë mbërritur në një pikë kritike. Pjesa më e madhe e kolonave të saj janë amortizuar ndjeshëm. Njëra prej tyre mbahet vetëm me shufrat e hekurit, pasi betoni është thyer plotësisht. Po kështu edhe bazamenti i saj, që mbështetet në bregun në drejtimin e Lezhës. Është gërryer dhe shëmbur në një segment mbi 10 metra. Më qartë se këto të dhëna, tregojnë filmimet e kryera para drekën e së martës. Një vëzhgimi detajuar i kësaj ure, edhe e pa qënë specialist i ndërtimit të bindë se gjendja këtu është e rrezikshme për shëmbje. Kiri njihet si ndër lumejt e vendit ton me prurjet shumë të ujore edhe të rrëmbyera. E provuar kjo në 10-10 raste, stinës së dimrit, ndaj në gjendjen ku kanë avancuar gryrjet për më shumë se 4 dekada, e kanë vënë në dyshim sigurinë e kësaj ure. Nuk është hera e parë që trajtohet në media ky problem, por gjithçka është përcjell me indiferencë. Kjo urë është e një rëndësie të veçantë për Shkodrën, por çuditërisht nuk ka reaguar as bashkia, as shtabi emergjencave civile pranë prefekturës së Shkodrës, as autoriteti rrugor i Veriut me qendër në Shkodër, as bazeni Drinbun, as inspektorati i mbrojtjes së mjedisit. Nëse presim që situata të bëhet alarmante, kur të shëmbet ura, asherë do të jetë vonë.